Zotin Qafoku, do doja të ndaloja më pas pak vizitën e Blinkenit. Historike, mesazh për rajonin, çfarë simbolike ka për Shqipërinë, duke qenë se është sekretari amerikan i shtetit i 6-ti që viziton Shqipërinë në këto 30 vite, 33 sa kemi vajtë demokraci. Është ngjarje zakonshme, Herman. Është ngjarje që unë dikur thosha kur erdi George Bushi, presidenti, që ne shqiptarë nuk kemi mësuar me vizita dhe me gëzime kaq të mëdha. Në fakt, tani mbas 33 vjetësh, janë 6 sekretarë shteti, është një president, janë 2 ish presidenta, se ka qenë dhe George Bush plako, këtu ka qenë dhe Jimmy Carter, 3 ish president dhe Bill Clinton. Po, si sa do të austoja, po e korrigjoni vetë vete, një nga kujtesa. 3 ish president të shtetë bashkuat e Amerikës, një president të detyrë dhe 6 sekretarë shteti, është një gjëja zakonshme për një shtetë, për një vëndi vogërë si Shqipërinë. Sepse nuk po bëm problem të madh për Gjermaninë e për Francën, por për Shqipërinë po bën. Dhe të gjitha këto kanë ndodhur mas 90-s. Nuk e ka vizituar deri në 91-shin Erman, nga 22-shi. Nuk e ka vizituar një personalitet i lartë Shqipërinë nga Amerika. Fare. Vetëm një përfaqësues i Bankës Botërore në vitet 30 ka qenë një dhe kaq, ishte amerikan. Dhe për mendimin tim, edhe pse tashmë janë bërë disi normale, kjo tregon për mbështetjen që Shtetet Bashkuara të Amerikës ka ndaj Shqipërisë. Ajo fraza e Hillary Clinton në 1 nëntor të vitit 2012 në Parlamentin Shqiptar, që ne kemi qenë 100 vjet me ju, do jemi edhe 100 vitet e tjera, është një shprehje besnikërisë të cilën Shtetet Bashkuara të Amerikës po e mban si premtim. Dhe ardhja e Anthony Blinken në Tiranë është pjesë e gjithë kësaj që unë thash. Që nga James Baker, që tregoi që komunizmi duhet merë të goditin e fundit. Më pas me Madeleine Albright, që bërja deklarat për luftën në Kosovë dhe ishte e impenjuar. Pasaj me Colin Powell, që u entuziasmua se si Shqipëria e vogël mbështeti nga të rradhët Amerikën për të bërë luftën në Irak. Apo më pas me Hillary Clinton, si që thash, çfarë tha në parlament, dhe John Kerry për reformën në drejtësi. Pa mendoj njërë e malë, të shkoj një sekretar shteti në Spanjë, e thot, ore, kini kujdes atë reformën drejtësi juve, është absurde, po këtu po, këtu në Shqipëri po, dhe ne duhet jemi mirënjohës e Amerikës pa kushte, e them këtë pa kushte, sepse ato rrjedhjet, ato shkarjet që ka bërë Albin Kurti në Kosovë, janë turpi i shqiptarëve. Nuk mund të thot një kryeministër i shqiptarëve të Kosovës që prit se këtu Amerika këtë, Amerika këtë. E dëgjua do Brian çfarë thanë, që nëse ti nuk na trajtonë si partner, as ne nuk të trajtojmë ty si partner. Kjo është deklarata më e rëndë normal që ka bërë një politikan amerikan ndaj shtetit, ndaj shqiptarëve, mbas vitit 1990. Përveç atyre viteve që kemi qenë diktaturë të diktaturën e Evropës. Kjo është turpshme. Dhe devijacionet që ka bërë Albin Kurti duhet patjetër të restaurohen, të rregullohen. Dhe vizita Blinken në Tiranë është një mbështetje sigurisht për shqiptarët këtu dhe atje, por është edhe një lloj kështu që politika dhe klasa politike shqiptare duhet të ndikojë te ky Albin Kurti, që me situatën që është krijuar tashmë me Rusin që do të intervenojë në Ballkan, dhe do që të ketë influencën e saj në Ballkan, të mos bëjnë nga këto, mos lëshojnë nga këto mufka.